shkruan Bledi Mane. Rënkonin të zvaritur rrugëve të Tiranës së Re dhe lebetisnin qarkullimin e makinave duke krijuar kaos dhe panik. Ndaluan si fillim poshtë hijeve të pemëve afër shkollës Petronini. Pyetën ca të gjallë të lemerisur për adresën e shtëpisë dhe vazhduan çapitjen drejt digës së liçenit. Plot 26 kufoma që ishin ngritur nga varret e Gërdecit kishin vendosur të takonin ish-ministrin e mbrojtjes që u bëri gjëmën. Donin me patjetër të takonin atë që mban të fshehur krimin dhe nuk shkon të ballafaqohet me ta në gjykat, por fshihet qysh prej vitit 2008 madje edhe sot sapo mori vesh lajmin ushtrukësirisht. Fatmir Mediun e kërkojnë sot kokallat e skeletëve të 26 burrave, grave dhe fëmijëve që megjithse të vdekur nga tragjedia, nuk gjejnë dot paqe nën varret e tyre. Të lodhur, të ofenduar nga pritja e mosndëshkimit, vendosën të bëjnë rrugën e gjatë të mundimshme drejt Tiranës për të shkuar në shtëpi Fatziut Fatmir. Kryeqyteti Utkurrut trembul e betit tek shihte e kokalla skeletesh. Kafka me zgavrat bosh të syve, rënkime nga plagët e pambyllura, ndërkohë që viktimat ecnin me zvapës, derisa gjetën adresën e shtëpisë së familjes Mediu dhe me kockat e holla të gishtave të duarve, pa mishe, pa gjak trokitën një herësh. Dera u hap pagës edhe vet dera dridhej nga tmerri bashkë me zërin e një djaloshi strukur brenda. Kush jeni, kë kërkoni? Pyeti mekja e zërit të djaloshit. Duam babain tënd. Një zëri u përgjigjën kufomat. Nuk është babi këtu, ka ikur në dhërmi për pushime, nuk e di kur vjen. U përgjigj djali i tmerruar ndërsa kufomat u plasën në korridorin e pallatit dhe bashkë me zhurmën e kërcitjes së kockave, u dëgjua ofshama e zbet por këmbgulse. Dorrim këtu te pragu i shtëpisë natë e ditë derisa baba i yt Fatmir Mediu të na kërkoj falje. Djali matan derës vështroi edhe një herë i lemerisur ndërkohë zëri i drobitur i një të vdekur i u lut të gjallit. Të lutem më jep pak ujë se jam lodhur. Ishte zëri i viktimës më të pafajshme, zëri i fëmijës 7 vjeçare Edison Durda, që vdiq duke luajtur në Gërdec, po e pret edhe ai Fatmir Mediun, aty, te dera e shtëpis. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.